Sa Liberisha thot se s'ka asgjë të keqe që të bëhet president i Shqipërisë një ministre e cila ka ndihmuar kunetrit e saj të lidhur me mafian për të fshehur asetet e për të shpëtuar ato nga sekuestrimi, ndërsa pasuria e kësaj ministre është bërë tani më objekt hetimi për lidhje me individ me lidhje të thella mafioze. Ky pra është morali i qeverisë së Sali Berishës. Nëse vjedh e abuzon me postin, Sali Berisha të bëka ministër. Por nëse vjedh dhe abuzon, por ke dhe lidhje me mafian, Sali Berisha tani më të bëka kandidate për president. Tani presim që vetëm Sali Berisha t'i japi përgjigje një pyetje shumë thjeshtë. Çfarë posti pret Sali Berisha t'i jap Albino Prudentinos?